Kryeministri Rama shpreh se Shqipëria është gati për mbylljen e negociatave me BE-n. Ai thotë se vendet anëtare janë në një fazë kyçe të shqyrtimit të raportit të Komisionit Evropian, ku theksohet se vendi ynë i ka plotësuar të gjitha detyrat. Po lideri demokrat Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se ka fshehur pjesët e raportit të Parlamentit Evropian ku sipas tij damkosen zgjedhjet në Shqipëri dhe evidentohen problematika që lidhen me korrupsionin. Pas vendimit gjykatës lartë mbi unifikimin e masës së arrestit me burg, 7 ish zyrtarë e ish punonjës policie kërkojnë pranë gjykatës posaçme daljen nga qelia. Në mes të tyre është dhe ish ministri Ilir Beqa. Sipas platformës ndërkombëtare Investropa, rezulton se 61% e blerësve të pasurive të paluajtshme në Shqipëri nga vendet e Bashkimit Evropian. Investimet e tyre janë përqendruar kryesisht në Tiranë dhe në Bregdetin e Jugut. Presidenti rus Putin thotë se lufta në Ukrainë po shkon drejt fundit. Ai shpreh i gatshëm të takohet edhe me presidentin Ukraina Zelenski, teksa ndërmjetësues preferon ish kancelarin gjerman Schröder. Superiori mbylli sot sezon në rregull duke përcaktuar verdiktet përfundimtare. Tirana ja doli siguroi qëndrimin fal një fitoreje të tensionuar në Elbasan, ndërsa Bylisi i bashkohet flamurtarit në kategorinë e parë. Teuta shkon në play-out. Zonja dhe zotërimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan, në këto momente në përnisim edicionin e lajmeve të orës 19:30 minuta. Me njerë ndalimi tek kryeministri Edi Rama, i cili shprehet se Shqipëria është gati për mbylljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Në podcastin e tij flasim, Rama bëri të ditur se vendet anëtare janë në një fazë kyçe për të shqyrtuar raportin e Komisionit Evropian, ku sipas tij theksohet se vendi ynë i ka plotësuar të gjitha detyrat e shtëpisë të vendosura nga Brukseli. Shqipëria është në fazën kyçe në procesin e integrimit evropian dhe për kryeministrin Edi Rama rruga drejt BE-s nuk është një horizont i largët. Për herë të parë, pas shumë dekadash, rruga drejt Bashkimit Evropian nuk duket më si një horizont i largët, por si një maj tani më e kapshme me sy dhe e arritshme në kohën që kemi në dispozicion. Negociatat kanë avancuar me ritëm, kapitujt janë hapur në kohë rekord, marrëdhënia me Bashkimin Evropian ndërtohet ditë pas dite me rezultate konkrete. Në podcastin flasim, Rama tha se tani më Shqipëria është e gatshme të hyjë në fazën e mbylljes së kapitujve të negociatave falë reformave të ndërmarra në disa sektor. Komisioni Evropian dhe vendet anëtare përmes ambasadorëve të tyre janë në një fazë kyçe të procesit ku diskutojnë raportin e komisionit, i cili nënvizon se Shqipëria i ka plotësuar të gjitha detyrat e shtëpisë dhe është e gatshme të hyjë në fazën e mbylljes kapitujve duke kaluar përmes piketave të ndërmjetme. Dhe e gjitha kjo nuk ka ardhur rastësisht, ka ardhur me punë, ka ardhur me rezultate, ka ardhur nga një proces transformues që vazhdon në çdo sektor. Ndërsa një event epokal cilësoi dhe mbajtjen e Kongresit Botëror të Ligjit vitin e ardhshëm në Tiranë, ku do të mblidhen figura të rëndësishme të drejtësisë. Është një arsye për të qenë jo thjesht krenar për reformën në drejtësi, por të vendosur për ta çuar atë përpara, duke i qëndruar besnik atij hapi dhe atij vendimi historik që kemi marrë për të ndarë politikën nga drejtësia, për të ndarë pushtetin ekzekutiv dhe legjislativ nga pushteti i drejtësisë dhe për t'ja dorëzuar shpatën e drejtësisë zonjës së drejtësisë. Përkundër akuzave të opozitës, Rama thekson se mediat në Shqipëri nuk janë të kapura nga pushteti, duke nxjerrë shifra nëpërmjet një analize realizuar përmes inteligjencës artificiale, ku rezulton se 60% e kohës televizive e marrin pikërisht kundërshtarët e tij politik. Ndërsa me këtë shënim vlerësoi forcimin e qeverisë vendore nëpërmjet programeve që mbështeten nga BE-s, siç është projekti EU for Municipalities, një tjetër hap në procesin e integrimit.
Por kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se ka fshehur pjesët e raportit të Parlamentit Evropian ku sipas tij damkosen zgjedhjet në Shqipëri dhe flitet për korrupsion. Në dispozicion. Në kundërpërgjigje të atij që cilëson monologi kryeministri, Sali Berisha vijoi akuzat ndaj Edi Ramës se ka mashtruar shqiptarët lidhur me integrimin e vendit në BE. Sipas Kryedemokratit, raporti miratuar nga Komisioni i Jashtëm i Parlamentit Evropian konstaton probleme me korrupsionin, zgjedhjet dhe kapjen e drejtësisë. Damkosen zgjedhjet si një proces në të cilën linja midis institucioneve shtetërore dhe strukturave partijake u shue, vota u ble, financimet paligjshme tjerë. Në këtë raport theksohet se heqja e imunitetit duhet të bëhet pa asnjë pengesë dhe me përparësi, ndërkohë që Lubi Balluku vazhdon sot e kësaj dite të jetë zëvendës kryeministër në hije me të gjitha funksionet e saj. Raporti dënon rrokullisjen e Shqipërisë në korrupsion 9 vende më poshtë se ç'ishte. E teksa Rama vlerëson mbajtjen e Kongresit Botror të Ligjit në Tiranë si krenari për drejtsinë e re, Kryedemokrati pretendon të kundërtën. Flet për Kongresin e Ligjit që do mbahet në Tiranë, pa çka se Shqipëria përfaqësohet nga një nga koskat më të rrezikshme mafioze të Shqipërisë dhe të Ballkanit, i damkosuri Alket Hyseni. Ndryshe nga kreu i qeverisë që thot se 60% të hapësirës në media e zë opozita, Sali Berisha e akuzon kundërshtarin e tij politik se po përdor propagandën për të manipuluar opinionin publik. Bashkimi Evropian ka reaguar pas deklaratave të ashpra të kryetarit Partisë Demokratike Sali Berisha në drejtim të ambasadorit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, Silvio Gonzato. Sipas një zëdhënësit të Komisionit Evropian, deklaratat të tilla janë të papranueshme dhe Bashkimi Evropian i dënon ato me forcë. Në reagimin e postuar në faqen zyrtare të misionit të BE-s në Facebook thuhet se BE-ja dënon me forcë sulmet personale të bëra në ditën e Europës ndaj ambasadorit Bashkimit Evropian në Shqipëri. Ambasadori i BE-s ka vepruar në çdo kohë me profesionalizëm dhe integritet të plot, thuhet në këtë reagim. Kryedemokrati Berisha një ditë më parë e quajti Gonzaton si ambasadorin e Edi Ramës dhe që sipas tij ka transmetuar informacione të pavërteta në Bruksel. Ish deputeti Ervin Saliani ka vijuar turin e tij të takimeve me mbështetësit në Dibër. Ai akuzoi sërish kreun e Partisë Demokratike Sali Berisha se ka uzurpuar Partinë Demokratike duke e kthyer në një frëngji nga ku sulmohen madje thot ai edhe ambasadorët e huaj. Akuzat ndaj Sali Berishës për uzurpim të Partisë Demokratike, ish deputeti Ervin Saliani i vijoi edhe nga Dibra, ku u takua me mbështetës të kësaj force politike. Gara është në përsheshe, është në përsalla, demokratët janë këmbë, Partia Demokratike nuk poshtet, nuk uzurpohet, edhe nuk ecën dot mbrapsht. Sali Berisha nuk mund ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet, as sot, as nesër dhe as kurrë. Ashpër reagoi edhe për deklaratën e Berishës ndaj ambasadorit të Bashkimit Evropian në Tiranë. Nuk mund të jetë Shqipëria dhe as Partia Demokratike një fregji ku gjuhen ambasadorët. Siç ndodhi sot që Bashkimi Evropian reagoi më vete, që ambasadorët e Bashkimit Evropian reaguan më vete, sepse të nderuar miq dhe partner, qëndrimi nuk ishte i Partisë Demokratike, por ishte qëndrimi njeriu që ka uzurpuar dhe po e mban peng Partinë Demokratike. Saliani paralajmëroi se do të nisë takimet me demokratët e Tiranës dhe se nuk do të tërhiqet përballë presioneve dhe sulmeve politike. Në një takim të asamblesë Partisë Socialiste në Elbasan, kryeministri Edi Rama u shpreh i bindur në fitoren e socialistëve dhe në zgjedhjet e ardhshme vendore. Ai akuzoi edhe një herë opozitën se po punon kundër integrimit të vendit në Bashkimin Evropian.
Më shumë se sa një faktori të jashtëm, kryeministri Rama rrezikun më të madh që mund të vi procesi të integrimit evropian të Shqipërisë shen nga brenda vendit. Nga Elbasani ku vijoi turin e takimeve punët e Shqipërisë, kreu i qeverisë ishte i prerë në mesazhin që u dha socialistëve të këtij qyteti. Partia Socialiste duhet përballet pa e humbur kthjellësinë dhe motivimin për të shkuar çdo ditë më shpejt përpara me një tërësi forcash edhe faktorësh që janë tërësisht kundër nesh, politik, mediatik. Delia e zezpërtë në procesin e integrimit është opozita zyrtare ndaj të cilës se kursen ironin. Vakumi i krijuar për shkak se opozita zyrtare është një katastrofë ambulante, mund të mbushet me negativitet dhe pastaj edhe me një energji që mund ta pengojë në këtë rrugë. Përgjigje i ktheu edhe kritikëve që sipas tij vunë në dyshim arsyen se pse kërkoi një mandat të katërt qeverisës. Kur unë thosha na duhet një mandat i fortë, thoshin ky do të bëhet si Putini. Ja ku jemi sot. Në fund të janarit ne kemi kaluar 27 ligje. Tani e parafitëroni ju sikur ne të kishim 75 edhe të tjerat të kishin molotovarët se ku do ishim sot ne? Atëherë po do na ishin bllokuar negociatat? Pavarësisht porosive që u dha të vetëve, i bindur është në fitoren e radhës në zgjedhjet e ardhshme lokale. Kanë rëndësinë e tyre, ama nuk vënë në pikpyetje shumicën tonë prej 83 mandatesh. Kryeministri Rama u ndal edhe tek keqja e subvencionit të naftës për fermerët, duke ripërsëritur se integrimi evropian dikton formalizimin e këtij sektori. Ku çdo blegtor apo bujk që do të shes me faturë, shteti do t'i kthejë mbrapsht 10% të vlerës. Pas vendimit të gjykatës lartë mbi unifikimin e masës së arrestit me burg 7 zyrtar dhe ish punonjës policie, kërkojnë pranë gjykatës posaçme daljen nga qelia. 7 ish zyrtare ish punonjës policie të arrestuar me kërkesë të SPAK dorëzuan pranë gjykatës së posaçme. Kërkesa për zëvendësimin e masës së sigurisë pas vendimit unifikues të dhënë nga gjykata e lartë mbi arrestin në burg. Ndër argumentet për zbutjen e masës është edhe arsyetimi i kolegjeve të bashkuara që kërkojnë nga shkallët më të ulta që heqja e lirisë të jetë opsioni i fundit, të shqyrtojnë masat e tjera më të buta dhe ngarkojnë prokurorinë me barrën e provës për nevojën e arrestit në burg. Me zyrtarëve që kërkojnë zbutje të masës së sigurisë është edhe ish ministri Ilir Beqa, i cili bashkë me vendimin unifikues ka ofruar dhe 20.000 euro garanci pasurore. Po ashtu, pas vendimit të gjykatës së lartë, kërkesë për zëvendësim mase ka dorëzuar edhe ish kreu i IMT Mariglen Qato, ish administratori UBT Edmond Tërthorja, apo edhe ish drejtori i policisë së Lezhës Heneri Gert Mitri. Për këtë të fundit, gjykata e posaçme rrëzoi kërkesën duke argumentuar se praktika e gjykatës së lartë që lidhet me zëvendësimin e masave të sigurisë nuk është ndryshuar dhe ajo kërkon që personi që vën në lëvizje gjykatën të sjellë prova që kushtet kanë ndryshuar dhe ai mund të hetohet në një masë më të butë. Sipas platformës ndërkombëtare Investropa, rezulton se 61% e blerësve të pasurive të paluajtshme këtu në vendin tonë vinë nga vendet të Bashkimit Evropian. Investimet e tyre kryesisht bën në Tiranë dhe Bregdetin e Jugut. Tregu i pasurive të paluajtshme në Shqipëri po tërheq gjithnjë më shumë investitor të huaj. Sipas analizës së platformës ndërkombëtare Investropa, Shqipëria konsiderohet një nga tregjet më të lira dhe me potencial rritjeje në Europë për blerjen e pronave. Në fokus mbeten Tirana, Vlora, Saranda dhe zona e Rivierës. Sipas analizës të huaj tërhiqen edhe nga mundësia për të gjeneruar të ardhura përmes qirave sezonale dhe platformave turistike. Shqipëria po hyn në artën e investitorëve europian si një treg ende në fazë zhvillimi, por me kthim të lartë potencial. Tirana shihet si qendër biznesi dhe jetese, ndërsa Bregdeti po shihet si investim turistik. Kjo ka sjellë rritje të kërkesës nga shtetas italian, nordik dhe europian lindor. Interesi po mbështetet shumë edhe nga zgjerimi i turizmit. Analiza e Investropa thekson se procedurat relativisht të thjeshta për blerjen e apartamenteve nga të huajt janë një tjetër faktor që po nxit hyrjen e kapitalit në sektor. Qytetarët e Bashkimit Evropian përbëjnë rreth 61% të blerësve të huaj të pronave në Shqipëri, duke përfituar nga procedura të konsoliduara dhe një treg i përshtatur për ta. Pasuritë e paluajtshme sollën më shumë se 34% të vlerës totale të investimeve të huaja direkte vitin e kaluar, të cilat arritën vlerën e 561 milion eurosh. Me turizmin në rritje dhe interesin e shtuar nga investitorët ndërkombëtar, tregu imobiliar shqiptar po hyn në një fazë të rizhvillimi.
Bizneset në vendin tonë po mbështeten gjithmonë më shumë tek punëtorët e huaj për të mbushur boshllëkun që kanë lidhur me numrin e punëtorëve. Të huajt kryesisht vinë nga Azia. Si jeni, përshëndetje. Faleminderit. Shumë mirë. Përshëndetje, si jeni? Janë prej kohësh në vendin tonë dhe kanë mësuar të flasin edhe shqip. Janë të rinj nga shtete të ndryshme që kanë zgjedhur të punësohen në Shqipëri. Në sektorin e turizmit dhe në sektor të ndryshëm punojnë më shumë shtetas të huaj se sa shtetas shqiptar. Dhe Shqipëria për ta është një vend i sigurt pune. Numri të huajve që punojnë në Shqipëri po vjen në rritje në vitet e fundit. Në fillim e menduam që do ishte shumë e vështirë, po vajzat siç e shihni ja dolën. Të punësuarit janë nga shtete të ndryshme, por si pas pronarve të bizneseve, pjesa me madhe e tyre janë nga India apo Nepali. Jam turk nga Izmiri, jam shefi kuzhinës në këtë resort dhe erdha para 2 muajsh. E pëlqej shumë Shqipërinë. Kam një vit që punoj në Shqipëri, jam me fat që punoj këtu, do të qëndroj gjatë. Situata është e njëjtë për gjatë gjithë vijës bregdetare të Vlorës. Bizneset kanë lidhur kontratat me agjensitë që rekrutojnë punonjës nga vende të ndryshme. Pritshmëritë janë të larta edhe për këtë verë, referuar rezervimeve të bëra që në këtë periudhë të vitit. Sipas të dhënave zyrtare nga Instat, gjatë vitit 2025, mbi 27.000 persona kanë marrë leje qëndrimi në Shqipëri. Rritja e numrit të punonjësve të huaj në vendin tonë po ndryshon tregun e punës, veçanërisht sektorin e turizmit, që konsiderohet një prej shtyllave kryesore të ekonomisë në rajonin jugor. Presidenti rusë Vladimir Putin është shprehur se lufta me Ukrainën po shkon drejt fundit, madje ai ka shprehur dhe gatishmëri që të takohet me presidentin Ukrainës Zelenski dhe preferon si ndërmjetës ish kancelarin Gjerman Schröder. Presidenti rus Vladimir Putin ka sugjeruar se lufta në Ukrainë po shkon drejt fundit. Komentet i bëri disa orë pas festimeve të paradës së ditës së fitores në Moskë, ku zotua për fitore në konflikt. Mendoj se çështja po merr fund. Ai tha gjithashtu se do të ishte i gatshëm të negocionte marrëveshje të reja sigurie për Europën dhe se partneri i tij i preferuar negociues do të ishte ish kancelari i Gjermanisë Gerhard Schröder, ndërsa nuk përjashton mundësinë e takimit me presidentin Ukrainës Zelenski. Kushdo që dëshiron të takohet mund të vijë, le të vijë në Moskë. Një takim në një vend të tretë është gjithashtu i mundur, por vetëm pasi të jenë arritur marrëveshjet përfundimtare për një traktat paqeje për një perspektivë historike afatgjatë. Më tej, kreu i Kremlinit falenderoi administratën e presidentit Trump për përpjekjet që ka bërë për të dhënë fund luftës dhe fajsoi udhëheqësit perëndimor globalist, duke thënë se ata premtuan se NATO nuk do të zgjerojë drejt lindjes pas rënies së murit të Berlinit, por më pas u përpoqën ta tërhiqnin Ukrainën në orbitën e Bashkimit Evropian. Edhe zyrtarë evropian kanë sugjeruar gjatë javës së fundit takime të drejtë për drejta me Moskën, ndërsa marrëdhëniet mes Rusisë dhe Bashkimit Evropian janë më të këqijat se në çdo kohë që nga kulmi i luftës së ftohtë. Deri më tani, në vitin e 5, lufta e Rusisë në Ukrainë ka vrarë qindra mijëra njerëz, ka lënë pjesë të mëdha të Ukrainës në rënoja dhe ka shtëruar ekonominë prej $3 trilion të Rusisë. Aktualisht, dy vendet janë në një armpushim treditor të shpallur nga presidenti amerikan Donald Trump. Përgjigja e Iranit ndaj propozimit të fundit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të dhënë fund luftës ju dërgua të dielën ndërmjetësit pakistaneze. Lajmi u bë i ditur nga Agjencia Zyrtare e Lajmeve të Iranit IRNA. Sipas planit të propozuar në këtë fazë, negociatat do të përqendrohen në përfundimin e luftës në rajon, thekson Agjencia IRNA, por pa dhënë më shumë detaje lidhur me atë që përmban përgjigja e Teheranit. As Shtetet e Bashkuara nuk i kanë bërë publike detajet e propozimeve të tyre, por mediat amerikane raportojnë se ato përqendrohen në një memorandum mirëkuptimi prej 14 pikash, i cili mund të çojë në negociata që mund të japin fund ambicieve bërthamore të Teheranit. Do të ndalemi tani tek Clan Explorer, i cili këtë herë ka qenë Valamar dhe malin e gurit të topit në Gramsh.
Ajo që fshihet në periferi të Gramshit në ato vendet më të largëta ku zor si këmba e njeriut shkel, është ajo që do të zbulojmë. Një udhëtim plot adrenalin, 100% për aventurierët, me rrugë të vështira, off-roads, është ky i kësaj radhe. Marrim rrugën për të shkuar në destinacionin e parë natyror, që është edhe një ndër më të njohurit në Gramsh, në liçenin e Dushkut, i cili ndodhet 1105 metër mbi nivelin e detit. Kur mborin në destinacion, e kupton arsyen se pse ky liçen është kaq i njohur. Pemët e larta të dushjeve prej nga ka marrë emrin, pishat që e rrethojnë dhe kodrinat me lëndina të mëdha e bëjnë këtë vend unik. Por edhe zambaku që çel aty në pranver i ka dhënë emër të ri këtij liçeni. Por përveç zambakut që pritet të çelë në fund të muajit, ky liçen ka edhe disa lloje peshqish, por edhe shpendësh që ushqehen këtu. Ka rosa tegër, ka një lloj leleku gri, ka pajza, që është një lloj shpendi i zi, ka peshk, 3 lloj peshqish. Ka peshqish? Krap, komur dhe ballgjer. Në dimër ky liçen e ndëron tërësisht pamjen, ai ngrini tëri. Ata që duan natyrën edhe në dimër nuk e lën këtë destinacion. Dhe pikërisht këtu, në liçenin e Dushkut, nis aventura. Rrugës lëm pas disa fshatra, por ndalojmë te ai që mendohet të jetë më i vjetri këtu në Gramsh, dhe që ka patur historinë e tij të pasur gjatë mesjetës, i banuar nga vllehet. Po flasim për fshatin Grabove sipërme, pranë malit të Valamarës. Gjatë shekullit të 17, lulëzoi tregtia dhe ku Grabova kishte përmasat e një qytese, kishte një gjimnaz dhe disa kisha. Lulëzoi një herësh me Voskopojën. Kemi 2 Grabova. Po, sepse kemi Grabovën e Simbe që është e krishter dhe Grabovën e poshtme që është muslimane. Kuptohet që feja e tyre është kthyer gjatë periudhës osmane. E i përket të njëjtit zhvillim që ka pasur Voskopoja. Përmendet në shekullin e 17 për shkak të zhvillimit që mori tregtia e Leshit. Ne do të lëm pas fshatin Grabov dhe atje për ku do të nisemi ka vetëm livadhe të pafundme. Rrugë që janë hapur nga aventurierët, jo vetëm sfiduese, por nëse nuk je shofer mirë, ata mund të bëhen edhe të rrezikshme. Këtu të ofrohet një panoramë ku mund ta shtrish vështrimin larg, pafund, ku sheh borën dhe natyrën që po riçel. Kjo si rrugë që ne po përshkruajmë tani është një rrugë shumë e bukur për off-roadet që lidh komplet pjesën e Gramshit me pjesën e Trrenjas së Libarxhit dhe të Povradit. E teksa udhëtojmë për në destinacionin final, nisen të shfaqen tokat e mbuluara nga dëbora. Duhet të ngjisim 2 kodrina ku na shpërfaqet një natyrë e jashtëzakonshme. Mali i Gurtopit ndodhet në kufij midis Gramshit dhe Pogradecit në një lartësi 2120 metra mbi nivelin e detit. Lulet kanë depërtuar në shtresat e dëborës, një pamje kjo fantastike për të kuptuar se si natyra i bën rregullat e saj dhe panoramën e jashtëzakonshme. Këtu gjenden disa liçene akullnajore, ku njëri prej tyre shfaqet në rrës të malit. Tu quhet Gurtop. Më saktë, ajo maja aty quhet maja e Gurtop. Si shikoni mbrapa kemi këtë liçenin akullnajor, përveç tij janë edhe 2 të tjerë pak më poshtë që rrjedhin mbushin njëri tjetrin nga shkyrja e dëborës. Por përse ky vend ban emrin Guri i Topit? Mban këtë emër sepse pikërisht këtu ka qenë një front lufte italo-greke. Kjo filloi nga muaji tetor, shtator-tetor e 1940-s deri në muajin mars prill të 41-shit. Është koha kur gjermanët zbarkojnë në Greqi dhe forcat greke tërhiqen në vendin e tyre sepse duheshin forcat në Greqi. Udhëtimi tonë janë bashkuar edhe 2 vajzat, Ester Llapushi dhe Laura Basha, të cilat janë nga Gramshi dhe kanë nisur të eksplorojnë natyrën e bukur të vendit të tyre, bashkë me familjarët. Për mos është herë parë që vi këtu, është herë tretë, siç është edhe pamja një spektakël i parë, sidomos ku ngojt pak më shumë kohë kemi dhe agulicet. Se di, të them spektakël, pamja
vetë opinionin. Unë nuk jam tipi më sportiv që mund të njohësh, po më pëlqen të stoj. Më pëlqen shoh vende të reja, sidomos pikat e vendit tim. Ky ishte udhëtimi në periferinë e Gramshit, në zonën e njohur si zona e Valamarës, ku natyra ka shkruar bukurinë e saj. Një bukuri që e shohin shumë pak sy, ata që sfidojnë terrenet e vështira dhe e duan aventurën. Dhe sigurisht kjo tokë i është përblen me pamje të tilla që nuk i lën asgjë mangut, edhe fantazisë më të gjallë, me lugje, lëndina, liçena akullnajore dhe një natyrë që çet çdo ditë dhe riprodhon bukuritë e saj. Këtu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotërinj ju falenderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.